Dita e Pashkëve ka ardhur këtë vit në një mot me shi, megjithatë kjo nuk zbeu dëshirën e familjarëve për të festuar. Si një zgjidhje alternative, ata kanë gjetur qendra tregtare. Ndërsa këto të fundit të përgatitura për këtë ditë janë munduar të joshin vizitorët e shumtë me oferta në përdyqane, si për fëmijët dhe për të rriturit. Ndërsa hipermarketi Konat në City Park i ka kushtuar më shumë vëmendje fëmijëve. Në vigjilje të Pashkëve më të vigjilit janë mbledhur rreth një veze gjigande me 30 kg çokoladë. E ndërsa fëmijët shijuan çokoladën e vezës dhe morën dhuratat brenda saj, të rriturit natyrisht u joshën më tepër nga shorteu që shpërndante kupona shpenzimi dhe elektroshtëpiake.